Unë edhe ma herët, do më honë, kom pos sfidat të tila, po ju në këtë mas, pasi që momentalisht ta shpresin gjithmonë të gjithë titullin e kampionit, normal që do t'ishte arritur për mua si trajner, po edhe arritur edhe për të gjithë Mitrovicën dhe për klubin Trepça. Në këtë të fond, cili është mesazhi juaj për tifozët? Për tifozët, unë di që do t'jetë përkroja maksimale, po le t'jetë një anim korrekt edhe të festojmë së bashku të ajtën.